Jemi kthyer me pamje përsëri nga palestra Shani Nushi në Gjakov, këtu në K-Sport 3 High Definition, ku do të përcjellim edhe pjesën e dytë, duke filluar me çerekun e tretë fillimisht të ndeshjes së parë finale të Ligës së parë të Kosovës në basketbol, faza përfundimtare e play-offit që nisi me takimet e 5 dhe 8 prillit, ku deshte para vlaznimin poshtë i vushtrin në dy takime bindshëm, ndërsa Prishtinari eliminoi Prizrenasit e New Basketit duke fituar edhe në Prishtin edhe në Prizren. Madje në Prishtin me një rezultat shumë të ngushtë, me vetëm një pikë e përsi, e në Prizren pastaj me 6 pikë e përsi, kështu që me një fitore nga të dy atakimet arriti të avancante deri në finale, ku takohet me skuadrën cila nuk ka asnjë humbje në gjithë sezonin, edhe gjatë pjesë së rregullt të sezonit, ku ishte me 18 fitore nga 18 ndeshje, e edhe deri më tani në këtë play-off. Pikët e para në këtë fillim pjesë të dytë vinë për Prishtinën. Edhe njerë kujtojmë që Gjakovarët pjesën e parë mbyllën me 13 pike përsi. Shohim tani aty, tentimi nuk është i sakt. Karanezi rikuperon topin. Dalet loja. Duhet thënë që në pjesë të parë patëm një faula, 14 faula nga benda, si 12 nga musafirët. Do të shohim në pjesë të dytë si do të shkojnë gjërat. Nuk ka ende pikë për vllaznimin. Prishtina me seri 4-0, vinë pikët e radhës aty dhe normalisht trajneri i vllaznimit Shkumbim Kumnova tani me timeout. Pas kësaj serie prej 6-0 të Prishtinës, ku nga 13 ngushtojnë në 7 disavantajin. Start i mirë në këto më pak se 2 minuta të çerekut të tretë. Shohim Poloshka me një tjetër asistim aty. E trajneri Kumnova shfaqet u pak i nervozuar me lojtarët e ti. Shohim Arber Sinani, 8.5 rebound apo kërcime dhe një asistim, ja është kontributi ti deri tani shumë. Nuk shënojnë Gjakovarët, kapin topin aty Islamaj, por e humbë në kundër zbitje. Për sëri vllaznimi pa pik. O, sa bukur atje, Haqosaj! Asistimi mirë për Jakupin nuk shënon, por pastaj është vetë Haqosaj që vrapon dhe në shkëputje shënon pikët e radhës.
Qodhem këtu gjuajtje për tre, nuk ka shënim nga Dasyla. Bashton ky start i mirë i Prishtinës së Re në këtë fillim të çerekut të tretë. Kjo seri prej 8-0 tani më, cilët nga 13 e kanë ngushtuar në vetëm 5 pikë disavantajin dhe pikërisht topi është për kryeqytetasit. Polloshka, 6 asistime deri më tani, 7 pikë të tij. Jakupi, Sinani nga fërësia, pikë të radhës për Prishtinën e Re. 27-24. Në anën tjetër, më në fund, pas 3 minuta e pak, vinë pikët e para në këtë çerek për skuadrën Vllaznimit, 2 pikësh i parë në këtë pjesë të dytë. Në anën tjetër, Agjosa aty nuk arrin të shënon. Për ndryshe, Agjosaj më herët kur shënoja 2 pikëshin dhe reboundin apo kërcimin e tij u fut në double-double tani më. Me 11 pike, 10 rebounde, Agjosaj. Për sëri nuk ka pika aty për Vllaznimin. Sinani. Sinani, Sulmon vetë koshin nuk ka pikë të radhës. Dasyla në anën tjetër ndalët me faul nga Polloshka e pat aty Jakupi që duron në shkëputje një blokat për çdo eventualitet që rastësisht të mos shënon të aty Dasyla dhe ti pranoshin pikët të vine gjuajtjeve të lira. Ron Dasyla deri më tani vetëm 3 pikë. Një asistim dhe një kërcim hera e parë në vijën e gjuajtjeve të lira, nuk shënon. Është lojtari i vetëm që nga 5-ja startuese nuk kishte qenë në vijën e gjuajtjeve të lira deri më tani. Merë Duartë me Duartë Rokicje për krahjen nga publiku Gjakovar Dasyla dhe shënon në tentimin e dytë. 50-24. Polloshka. Polloshka aty. Bukur asistimi për Agjosaj, nuk shënon, por për sëri dy herë arrin që të shkëputet Agjosaj. Në fund shënon pikët e radhës, pika 13, duke shtuar edhe 2 rebounde shtesë. Koshi. Green për 3, futet topi. Michael Green, 11 pik. Janë zhua tani më në fund edhe publiku në Gjakovar. Palestrën Shaninushi në Gjakov. Polloshka, gjuajtja për 3. Ishte për 2, me gjitha të që duke ishte shkelur vina aty. Jakupi si dhe që tjetë nuk pati shënim nga ajë. 53-44. Edhe njerë largohen me 9 pikë diferencë Vllaznimi. Pasi arrin të angushtojnë Prishtina e Re rezultatin, por pas asaj serie të suksesshme për kryeqytetasit prej 12-0, tani është kjo seri e Gjakovarve me 8-0. Seria më e mirë atyre dhe dherë më tani. Në anën tjetër prapë nuk ka pik për Prishtinën. Sa po e ngushtojnë në disa avantaj shumë të ngushtë. Prishtina prapë me këtë serit sukseshme e Gjakovarët shkëputë në 11 pike përsi. Ktheje në lojë, tani vjetë topin aty Agjosaj, pastaj faulohet. Është personalia e dytë nga Ron Dasyla. Agjosaj 13 pikë, 13 kërcime. Double-double i ti qysh
gjysmën e partë të këtij çareku të tretë, luftohet për topin tani aty, topi diskutueshëm në mes të koshit dhe Mërgim Jakupit. Dhe topi gatëherë i takon ekipit Vendas. Koshi përmes së Green aty nis aksionin e radhës të Gjakovarëve. Green. Për cilë nga Islamaj, qëtë një Green, brojtja aty e mire, Prishtinës. Dasyla në baseline, nuk ka shënim, Islamaj zëtron topi në fund. Poloshka. Qëtë një Poloshka, Islamaj, Gjuan për tre. Dhe është i sakt. Arti Islamaj, pika e nënt e ti. Ma në fund edhe për të treshe e parë, pas të ndimit të trejtë, sonte. Në anën tjetër, Karanezi kundër përgjigjet me njerë. Me treshe në ti të dytë, sonte nga 4 gjuajtje jashtë perimetrit, 50% Karanezi, jashtë vizë 6-7-5. Nga 7 treshe të vllaznimit të Karanezi është i vetmi që ka 2, pasi 5 tjerat kanë ardhëm nga 5 lojtarë të ndryshëm. Green aty! Kështë e faul i ashpër. Frustrohet dhe nervozohet aty. Michael Green. Plotësisht e pa nevojshme kjo nga Mërgim Jakupi. E të drejtë, më duhet them, reagimi i Michael Green. Pastaj edhe i reagimi aty i Sinanit. I tepërt. Normalisht që i për të faul jo sportiv. Mëse e qartë. Ishte fare pa nevojshme. Faul në atë mënyrë nga Jakupi vetëm sa. Sankcionon skuadrën e ti. Por bjen prej pak edhe nervave dhe presionit fitaret e Prishtinës së Re. Pikërisht. Pas e arritën të angushtojnë rezultatin në 2-3 pikë, shtu diçka në Mosga Boj. Por përsëri më pas vllaznimi shkëputet në e përsi dyshifrore dhe për pak minuta diçka edhe sjell momentin para prak. Normalisht topi përsëri pas dy gjuajtjeve të lira është për vllaznimin Green. Quan nga gjysë më distanca, nuk ka shënim Azemi me rebound. 7 pikët e radhës, 15 pikët e Azemit, kërcimi 9 i ti. Offer double-double edhe Azemi. Që do t'ishte lojtari parë me double-double të kë vllaznimi. Në anën tjetër, thash Haxhosa i qysh më herët të kë Prishtina. Tani shkakton qëtësi në Poloshka, në Shaninushi me këtë treshe. E para e ti në tentimin e dytë. Dasyla! Lejoj në pik të leta që nënë Dasyla aty letarët e Prishtinës së Re. 63-52. Edhe më tutje, 11 pik e bërësi për vllaznimin. Poloshka këtër futet në lay-up, nuk ka shënim por. Prap Haxhosa e ty. Rebound ofanziv, nuk shënon tentimin e dytë, da Sinani për tre. Nuk ka pik as nga ai për Prishtinën e Re. Green me reboundin e 6 më pas në mbrojtje, deri sa trajneri Sulejmani kërkon timeout më pas. Azemi me pik tu.
Përshëndetje edhe nga studio. Për tre, nuk shënon Jakupi. Duket prap do të mbyllet me 13 pike, përsi edhe ky Çerek patën rastin fenomenal. Prishtina që këtë Çerek ndoshta edhe me barazim ta mbyllin si që nisën ato 3-4 minutat e para të Çerekut të tretë. Këtë pjesë loj me atësëri fantastike, por arritën të kthehen me shpejtësi në loj skuadra gjakovare e një seri prej 6-0. Pas kësaj serie prej 12-2 Prishtina së re ku e ngushtua në 3 pikë vetëm në disavantajën. Qojmë atje na kundërshpritje, nuk arrin shënojnë krye qyteta si të mbyllët edhe Çereku i tretë që në fund ti barabartë 18 me 18, çka do të thotë se mbetet ajo përsia e pjesë së parë prej 13 pikëve për vllaznimin. Çfarë mundësie të mirë patën musafirët. Pas atyre 3 minutave gjysë 4 të parave të Çereku të tretë ku ngushtohet rezultati goxha. Mirë po bien prej pasaj e gabimeve të tyre dhe ndëshkimit të kundështarve. Përshini edhe njerë rezultatin Çerek pas Çereku. Çereku i tretë apo pjesa e dytë që nisi me rezultatin 27-34 dhe Prishtina e re rreth 3 minuta kishte një seri prej 10-0 që e ngushtoi në vetëm 3 pikë 27-24 rezultatin, por pastaj skuadra gjakovare me një seri të mirë prej 8-2 arrin prap të shkëputën në rezultat. Sero që tjetë të shojmë kjo 10 minut që fundit si do të shkoj për të dyja ekipet. Kujtojmë është edhe ndeshja e dytë kësaj finale që do të zhvillohet pas 3 ditve të hënën më 18 prill në krye qytet, dhe është rëndësishme për Prishtinën e Re që edhe nëse humb sonte që të humb me rezultat sa më të ngusht, fitoria do të kishte qenë imperativi më i mirë për ta. Faul në sonë tani këtu nga Sinani, personalja e tretë e tij. Tërsa Green e Poloshka aty a një fjallocje. Që në një është fa kanë gjarë. Njerë të eri Sinanit me koshin.
duket që është vën teknike tani në gjërim të përsëritur aty. Si u përsërit taj momenti dhe kishte zhvillim si duket nga gjyqtarët ku dollët Mehmeti dhe teknike më pas. Për Sinanin. Tërë që tjetë nuk shënojnë nga vija gjuajtjeve të lira atë një gjuajtje të lirë Vllaznimi, por prap topi për ta. Nuk ka pik Poloshka. Pauli i radhës aty. Asaj teknike edhe Sinani tani me 4 faula është duhet tjeti kujdeshëm. Arber Sinani që është në vijnë gjuajtjeve të lira, që në pikën e 11, ka edhe 7 kërcime. Anë tjetër Azemi ka arritur vetë se double-double me 19 pike, 12 ribanda apo kërcime. Qërojmë Sinani a do tjeti sakt edhe në gjuajtjen e dytë. Po, lojtari që më së shpeshti u gjen në këtë pozitë, lojtari më i fauluar deri më tani tek Prishtina, 6 faula kundrejt tij. Green dalet aty. Por shojmë. Jo vetëm out do tjetë. Ishte pak e pa qarë çfarë u dha në atë moment. Ishte larguar topi nga Arti Islamaj. Blokade ti 7 sekunda për këtë akcion të Vllaznimit. Koshi. Dhe Talit Loja prap. Poloshka. Koshi. Azemi nga gjysma distanca. 21 pik. Besnik Azemi. Poloshka dhe njerë. Ka dhe mjaft deri në fund. Shkon vetë në depërtim dhe shëm pikën e 12, Don Poloshka. Po, të shojnë qëfar është referuar këtu tani. Po, qartë, ka ankesa nga banka e Prishtinës së Re. Trajneri Sulejmani dhe asistenti ti Karabegu. Dy kontribues të mdhenjë të basketbolit të Kosovës. Duke që ka pas teknike aty. Koshi shënon në gjuajtje në lirë. Duke të u shëtën teknike për bankën e Prishtinës së Re. 70-56. Plus 14 e përsia e Vllaznimit, kujtojmë e përsia më e lartë për Gjakovarë, shkoj deri në 15 pikë në një moment në pjesën e parë, në që gjatë qereku të dytë. Pikërisht pak minuta pa përfunduar ai qerek i dytë, ku në fund me 13 pikë mbyllën. Poloshka, që kalkulojnë shpejnë topin aty, Sinani drejtë. Islamaj që shtën edhe treshën e dytë të ti në tentimin e katërt. 70-59, një tjetër treshe për Prishtinën. Karanezi mundon të kundër përqijet, por kësa herën nuk ka treshe për Ulikan Karanezin. Si
Sinani aty, gatërohet me topin, në fund për sëri do tjetë topi për Musafirët, si duket Koshi. Ka luaj tur i fundit. Pikërish pra vetëm të konfirmoj tani që teknikja ishte për bankën e Prishtinës re, Poloshka nuk shënë aty, Bardreqa ka topin dhe lëshon për Karanezin. Edhe diku më pak se 7 minuta, deri në fund të ndeshjes, takimi par i finales ligës së parë të Kosovës në basketbol. E, Bardreqa tani me një 3 pikësh. Treshja e dytë e ti në tentimin e dytë të 6 pikët e ti jashtë perimetrit, pa atje një gjuajtje për 2 pikë, por nuk ishte saktë Regja, ndërsa ka distanca 2-2. Sonte jo dhe ndeshja e ti më e mirë, dhe të kontribuaj shumë parë dhe Regja, por ishë në rritarë tjera ty si Azemi, Karanezi e edhe Koshi. Po sëramos i pa më hueshëm kontributi i Besnik Azemit, dere më tani me 21 pikë, 12 kërcime, 2 asistime. Në tjetër po ashtu, 4 litarë me pikë 2 shifrore nga jo 5 ja startuese e Prishtinës. Poloshka Islama Esinajme nga 12 pikë, dhe Hadjosaj që ka 13 pikë dhe 15 kërcime me double-double. Mos harojmë edhe Poloshka është pra në double-double pasi ka 8 asistime deri më tani edhe 2 nevojitën. Pat aty që shënojmë më herët Jakupi nga vje gjuajtjeve të lira tentimin e dytë. Qakovart në tjetër nuk shënojnë, ndërsa këtu bën gabim në hapa. Mërgim Jakupi, në fakt e Islama i kërkëndjes, artë Islama i gabon aty në hapa. Do të kemi ndrim të kë skuadra Gjakovare, kapiteni Raci dhe Solova do t'inkuadrohen. Largohet Dasyla dhe Azemi. 6 pik Dasyla, 2 rebounde, 1 asistim. Azemi e përmenda me 21 pik, 12 rebounde, 2 asistime. Të dy të larguarit kanë nga 3 faula. Koshi. Raci. Ka bën në atë pasim. Interceptohet aty Poloshka. Hadjosaj. I vetëm Aliaj, por nuk shkon në treshe. Poloshka. Fauli Solovës. Personalja e tret e Angel Solovës. Të them drejtën, cila do për këtëre dy skuadrave e ka merituar që të kthehet, në fakt të avancohet në Super League, në rastin e vllaznimit që të kthehet. Nuk e di a do të jetë, por me siguri që Gjakovarët në rast se arrin të kthehen në Super League do të kenë përforcime me basketbollistë të huaj. Pasi me vetëm këta lojtarë vendorë nuk e besoj që do të arrinin shfaqnin probleme ekipeve tjera si në rastin e dritës që ishte skuadrë ku të gjitha ekipe tjera luanin për statistiku ndër Gjilanasve, të cilët në mes të sezonit të ngelen edhe pa sponsorin kryesor.
Nuk ka pik për Green aty. Sinani në anën tjetër shka me një coast to coast, por nuk arin që nën Hagjosaj, nuk arin të kap topin pas ti. Green, 2 kundër 1, asiston për Azemin që me të kthye në parket, shton edhe pikën e 23. Dhe për Green ishte asistimi 6. Jakupi për 3. E sakt. Markim Jakupi tani jashtë perimetrit. Treshja e dytë e tij në 6 tentime. 75, 65, 10 pika përsi për vllaznimin. 3 minuta e 25-6 sekonda deri në fund. E kthem aty mundohet Azemi çon, nuk ka pik, por Raci rikuperon topin. E Green pastaj nga gjysma distanca me pikën e 14 detyron trajnerin Sulejmanin që të kërkon timeout. Vështirë duket që në këto 3 minuta deri në fund do t'ja rrezikojnë në fitoren vllaznimit. Prishtina e patën atë momentin në fillim të qerekut të tretë kur arritën ta ngushtojnë. Për herë të parë aq shumë disavantajin, vetëm 3 pikë, por u kthyen në lojë pastaj skuadra gjakovare. Njerit për ta kthyer edhe atë e përsin dyshifrore. E rëndësishme mendoj në këto minutat e mbetur për skuadrën nga kryeqyteti i Kosovës që tari që ta mbyll ndeshjen me disavantazh sa më të vogël. Në mënyrë që pastaj pas 3 ditëve të hënën në kryeqytet të pretendojnë për fitore dhe për titull. Poloshka, topi do tjetë përsëri për Prishtinën e re. Shtetë dëbuar topi ashtë nga njeri prej lojtarëve të vllaznimit. Aty Hagjosaj edhe njerë për Poloshkën. Adiaj, Jakupi për tre, kësa herën nuk është i saktë. Green kap topin me reboundin e 7. Azemi quan për 2. Pika 25 e Pesnik Azemit. Azemi që ka shënuar 1/3 e pikëve të skuadrës. Anë tjetër patë një tjetër akcioni shpërdoruar nga Prishtina e re. 14 e përsia e vllaznimit. Solova e Green. I vetëm bardhë regja në baseline dhe vje kjo treshe e treta e bardhë regjës nga 4 tentimet e ti. Gjitha pikët i ka nga distanca 9 pikë të regjës me 3 treshe nga 4 gjuajtje. Poloshka, Sinani aty afrohet edhe 5 sekunda për këtë akcion. Sinani blokada Azemit. Shtë ndalë loja aty. Ishte aut më duket, ishte shkelur vin aty Solova të autit, pasi faul nuk u dha atje para prakisht.
Cilo që tjetë time out. Kur kemi edhe pak deri në fund. Edhe njerë Prishtina pas sukses shumë në atë akcion. Dërsa Solova pas bardhrejgjës nga pozita njëjtë me një tjetër treshe tani përmendës e Angel Solovës. Shikoni në momentet e fundit krijojnë 20 pike për si vllaznimi. Dërsa kundër përgjigjet, është ta pak me vones, por me gjitha të Dion Haxhosaj me 3 piksh. 16 pik të Haxhosaj, 18 reboundet të ti, por pa mjaftueshme për Prishtinën e re. Azemi duket se për të ka përfunduar ndeshja 25 pik, 13 reboundet, 2 asistime, plus 35 indeksi performancës për Besnik Azemin. Dërsa Solova tani shton edhe 2 pik tjera. Besoni se jo ajo treshja para proke Solovës ishin pikët e ditë të para sonte. Vetëm tentimin e dytë nga loja. E Poloshka tjera më tani. Vetëm njëherë ishte i sak nga 4 gjuajtjet e lira në 2 rastet të ndryshme. Kësa herë shënon tentimin e parë. Edhe të dytin në Poloshka. Fauli i 4 personal i Adhurim Alijajt. Solova tani në vine gjuajtjeve të lira. Në marrësh për herë të parë. Ishte sakt. Aja që është më rëndësishme për paraqitjen edhe pikërisht pse indeksi performancës aq i lartë për Besnik Azemin. Se qëndron të mjaft mirë në gjuajtjet për 2.68%, 11%, 3-4 nga vija gjuajtjeve të lira, jashtë perimetrit nuk pati asë një tentim. Të shojmë në fund me qëfare përsije do të mbyllët këndeshje pasi është shumë e rëndësishme edhe avantajë me cilin vllaznimi do të mbyllë këtë ndeshje. Përfundojnë pra me rezultatin në fund 89-72. E përësia që diku një minut para fundit shkojnë në 20 pik për Gjakovarët, por në fund bëllët me 17-10. E përësi Gogja Pince për ndeshjen e dy që është villohet pas 3 ditve në të hënën më 18 prill në krye qytet. Për
Pra, takimi par i dy ndeshjeve finale të play-offit ligës së parë të Kosovës në basketbol i takon ekipit që edhe pas kësaj ndeshje është skuadra e vetme e paposhtur gjatë tërë sezonit në ligën e parë që mbetet pretendenti kryesor për të promovuar në Super League. Në rastin e ekipit të Vllaznimit do të ishte rikthimi tyre pas një sezoni që kaluan në ligën e parë. Por Prishtina edhe nëse nuk arrin ta rikuperon këtë rezultat në ndeshjen e dytë, kanë një tjetër rast, edhe pse llogaritën inferior themi që do takon në play-out me skuadrën e 3-7 të parafundit të Superligës që për momentin është Bashkimi, por do të shohim në dy xhirot e fundit çfarë do të ndodhë edhe në Superligë para play-offit. Unë këtu ju përshëndes dhe ju lë takim nesër, kur do të jemi nesër pas nesër me një weekend përplot me sport në kujtesa nga futbolli e basketbolli evropian e vendor. Deri atëherë, nga unë Agora Duniqi dhe kolegët në regji Lëri Krajkova dhe Muaremi, natën e mirë e mirë mbetshi.